Kryetari i kuvendit Tala Xhaferi të shtunën 25 nëntor e caktoi seancën e të cilën duhet të emërohet prokurori i ri publik i Republikës së Maqedonisë. Kjo siç njofton Nia do të jetë java e dytë e vazhduar e punës për deputetët të cilët të shtunën debatuan për risistemimin e mjeteve nga buxheti për vitin 2017. Qeveria i propozoi kuvendit për prokuror publik të Republikës së Maqedonisë të emërohet Lubomir Jovevski, anëtar i Këshillit të Prokurorëve Publik. Jovevski është propozuar për prokuror të ri pasi në pajtim me procedurën e përshkuar, për të mendim pozitiv ka dhënë edhe Këshilli i Prokurorëve Publik. Për emërimin e prokurorit publik, kuvendi vendos me shumicë të thjeshtë për 61 votave. Prokurori publik ka mandat për 6 vitesh me të drejtë të emërimit të sërishëm. Në konkursin për prokuror të ri publik janë paraqitur 23 kandidatë, ndërsa Këshilli Prokurorëve Publik ka dhënë mendim publik vetëm për 2 prej tyre. Procedura për gjenë e prokurorit të ri publik u shty për shak të zhedheve lokale që mbajten muajin e kaluar.